Zahirin e kemi pas partinë parlamentare, ka qenë kryetari i degës së Gollakut. Edhe e njoh shumë mirë. E vërtetë se Ismail Sejdiu, Ismail Sejdiu ka thonë qështu. E njoh shumë mirë, po ka qenë djalë i jashtëzakonshëm, edhe një, një djalë patriot. A je taku me ta, po, po? Po që... Shumë herë. Kryesi, do me thonë, po, absolutisht, bashkë që Po për me jau tërhek vëmendjen shikuesve, po thamë je taku, apo dhe, po po thamë. Po që... Në parti kur ti normal që takohesh. Absolutisht, një djalë i jashtëzakonshëm. Hmm. Një djalë i jashtëzakonshëm edhe o di që do të bëhet hero i popullit. I ki edhe do shokë në Hagë? Po. Kur mendon që do të lirohen, se po thonë që ka marrë, si po thonë, në ato Por, sipas do njohurive që kemi pasë edhe ma herët, është dashtë të përfundojë procesi me 26 dhjetor. Absolutisht. Edhe, por këta janë vonu se kanë byrokratizëm, do të thotë, por jam, jam i bindur që ata do të kthehen në, në, në shpi. Kur s'e dim? Ja, nuk 2026 do të jetë Besoj që janar, shkurt më së larti për shkak të Bravo, duartrokitje. Për këtë lajm madhështor. A kishe pas qef profesor me pa Hashim Thaçin edhe njëherë president? Absolutisht po. Duartrokitje e madhe për Absolut po, ai duhet m'u kthy në vendin e punës. Ku ka qenë? Po, se do me thonë, del i pafajshëm, edhe çdo person i cili del i pafajshëm, nëse ka qenë punë, kthehet në vendin e punës. E çka mendoni një se më kujtu kështu pyetje se kom pas shkruar një deklaratë shumë e nxituar e ish deputetit të LDK-s Adem Salihaj, thotë kun kun kur është arrestuar, ka thonë në një televizion publik, domethënë kështu nacional, të shtatë nëse s'gaboj, ka thonë kur ka shku Hashimi atje në në Washington, o kon tu shku me da Kosovën, po e kanë e kanë arrestu. Ja, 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 spekulime janë absolutisht. Po, është deklaratë e vërtetë mendon? Në spekulimet njerëzve, do të thonë që mendojnë pavarësisht se nuk dahet Kosova, Kosova është kjo që është në jemi sferë e interesit gjeostrategjik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kosova, Kosovën e konsideron Amerika si histori suksesit vet, dhe absolutisht Kosova është në këta kufi, nuk ndahet, nuk mund ndahet, nuk mund të bashkohet me askënd tjetër, kështu që në të ardhmen e e ardhmen nuk e di në aspektin evropian të ashtu kështu në mekanizmin e me bashkuar me Shqipërinë, si dihet. Me Shqipërinë, po, tendencat kanë qenë gjithmonë çdo luftë që ka ndodhur deri më tash, ka ndodhur për bashkim me Shqipëri, por Kështu mediatikisht jemi bashku, profesor. Në çdo aspekt jemi bashku, sot Kosova është e bashku me popullin e Kosovës me Shqipërinë, vetëm nuk i kemi bashku institucionet. Edhe që e rruga kombit me euro me pagu s'po pëlqen. Ajo bëhet me mekanizma, domethënë, domethënë me institucione ndryshme në të ardhmen, nëse mirren vesh me një referendum i bën institucionet bashkë kështu me radhë ka mundësi. E kam bashku do i kam pas nënshkru do marrëveshje nëse s'gaboj në hotel Dukagjinin pe, dy, dy qeverit, po... Qëllimi i ushtrisë çlirimtare, domethonë, o arrit, njëherë mas pari, domethonë, është fitu liria, është fitu pavarësia dhe është fitu bashkimi kombëtar. Bashkimi kombëtar nënkupton bashkimi i popullit. Atdheu nuk, është, nuk janë vetëm arat që thojnë edhe livat, atdheu është njerëzimi. Po edhe na s'mundem me marrë tokën me çu Shqipëri, po njerëz janë bashku. Njerëz, njerëz janë bashku, sot çdo qytetar i Kosovës mund të shkojë anej. Lirë, bravo. Si në aspektin mediatik, si në aspektin filozofik, shkencor, libra, tregti, çka don, edhe sot na lirë e mallra, po. Mujmë tash mujmë me shku bashkë gjithë, më çu po, mas mas mision shkojmë Shqipëri, kjo s'na E për institucione në të ardhmen, atëherë duhet dy qeveritë me bisedu, nëse e shohim të nevojshme në të ardhmen me bë një parlament përbashkët ose një president përbashkët kështu me radhë. E di që je i sinqert prof shumë edhe kështu në biseda private edhe edhe nëpër media. A ke pas takim për ndonjë ofertë të mundshme me me kryeministrin Kurti? Për president për shembull, pse jo? Jo. Ja, ja, s'jam taku me kryeministrin Kurti asnjë. Për për kësi oferta? Absolutisht jo. Jo. Po kështu takime keni pas? Jo, jo, s'kom pas takime, vetëm jam taku kur e kemi vendos lapidarin e këtij heroit të popullit në Podujevë atje, tash s'po më kujtohet cili ka mhm. qenë, tash që jemi taku me Ramushën, me ta, jemi taku për ndryshe. Po kështu takime private, me, po me në private jo, po kështu në qeveri, kështu s'keni pas? No, jo, jo, jo. Asnjëherë? Jo. Po se kanë dalë po kështu lajme po ta bëj pyetjen. Po si bëj private ato në dalë marr hiç mërzit na. Po jo, ne? Jo, më Albin e kom pas parti, ka qenë kryetari i i nëndegës i nëndegës.